Ti di si knosin këta mbi noti. Kjo është edhe shpejt. Zoti Radinaj. Po, Firan. Ju shkom? Çe rati er gjall, çu sheti. Çu, çto? A do marr mbieshk? Ja, ja, mbieshk, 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 ma mbieshk. Çu vjen mundjit. Alo, tu bo ushtrimash, drejt po Zoti Radinaj. Po, vetë kam çu rutinën. Rutinën, a? Ose a din është mirë, për shembull mundjit nishte dim. Me shku karosheria. Jo ndo maje të vjeshkve, shumë të rëndësishme. E lexova pranë, ku min tri pa babik. Apo lexon, a? Po lexoj ka pak. Shumë mirë. A ki ku, ki ku? A? Ki ku, po them. E lexoja. Më kujtu ky monolog i famshëm Mark Antonit. E po e di. Po vëran. Shakespeare-in peni e? Qysh jo, qysh jo. E Hamleti. Omleti. Djem, shkoj me marketing ma mirë, penohalim i si gazë. Po shkon. Ja, me marketing. E Firan, a ki përvu me bo shkri, kanë kërsh, mbjeshk. Për shembul, ose a ki përvu mu ka për kërsh e mu qu, e ku të bish, ose mund gjitë për fjetë, ose mund shme fash me ranë hum njerë të pusht. Pe, Hamletit, babik, me ranë, pompa. Shka pëse, a shka bo Shakespeare-i pompa? Ku e din ti? Shakespeare-i... A ka fash në shta mbi që për fitness? Ja, marë... Ku, pëse pe akuzon njerin? Jo, marë... Nese, e ke bek dhe rishën, po bek... A din ti teorinë e Darwinit? Wow... Mbose, zë shumë zodi Radinaj. E, a din që la formula Einsteinit? Darwini, Marxi, këta e në të rëzikshëm. E, kjo e ngelësi. Të rëzikshëm, edhe kjo është të rëzikshëm. E vërtit. Këta e në të rëzikshëm, sa ma larkë dynë. Ere, kanë një farmenimi, jo të mirë nuk do me thonë, për zhvillimin ekonomik. Gom, Zotë Radina, nuk do me thonë, njësë të pi kompleksit që ka thonë këta, nuk do me thonë si kretë libra të jënë të mirë. E vërtit, fitë. Da libra që jënë të matë rëzikshëm se armët. Qa shështë? Me armë e vret një individ. Jo, mund të dhe një libri kënë shmi dra një shëcni. Më varë qëfar armë e ki. Ki armë që mëni plëm i vret tre. Bore kështypja. Jo bre thashën metaforë, Zotë Radinaj. Nuk e qëfar, ashe, far firma kjo. Metafora? Po. Po, Zotë Radinaj, po shkoj me marketing, Luna. Që, atë felqenë altijat? Jo, njeri pasor. Qëfar venimi kjo për kalasht policianit, anë menon që në gjëjet shpejt? A beshen ka fash raste me tre karikaturë, kër i kena qitë, vë që ju ka shtramë. Marketing pune kom profesorin, profesor? Profiten. Qëfar mendimi kini për kalashtat e policianit? Gjëjet shpejt.